Texas Pak ka regjistruar kërkesën e parë për sekuestro, atë për familjen Hajri. Operacioni Forca e Ligjit ka shënjestruar dy të fortët e radhës. Në ditën e 5 të aksionit anti-KÇK-s, Operacioni Forca e Ligjit u ka nisur formularin Sajmir Taulaut në Lushnje dhe Arbeni Sufajt në Fier, i njohur ndryshe si Benqimja për të justifikuar pasurinë. OFL i ka nisur kërkesat me shkrim për vetë deklarimin e burimeve të pasurisë shtetasve. ST, banues në Lushnje, i dënuar për veprën penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve në bashkëpunim. AI, banues në Fier, i cili është nën hetim në Itali për veprën penale, pjesëmarrja në organizatë kriminale me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike. Këta individ, si subjekt i ligjit special, duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orësh të gjitha pyetjeve të OFL-s. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për ndjekje të mëtejshme. Taulau dhe Isufaj duhet i përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL. Më pas, përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për ndjekje të mëtejshme. Më herët, Prokuroria Posaçme ka regjistruar dosjen e parë të operacionit Forca e Ligjit për sekuestrimin e pasurisë së familjes Hajri nga Shijaku, Altin, Bajram dhe Leonard Hajri. Altin Hajri është në kërkim për pengmarrjen dhe vrasjen e Jan Prengës në 17 janar 2020, ndërsa në Treshkurt ligji anti-KÇK bëri goditjen e parë në terren me firmën e drejtorit të policisë Ardi Velio, duke sekuestruar kompleksin në pronësitë të tij Golden pranë Shijakut. Përveç kompleksit Golden u sekuestruan edhe 3 shtëpi dhe një pikë karburanti në pronësitë të familjes Hajri. Kjo familje kishte vetëm 48 orë për të plotësuar formularin mbi justifikimin e pasurisë. Por një gjë të tillë nuk e ka bërë, ndërsa tashmë me kërkesë të OFL-s dosja është regjistruar nga SPAK-u që brenda 15 ditëve duhet të bëjë vlerësimin e vendimit të OFL-s që vendosi masën e sekuestros me firmën e Ardi Veliut dhe të vendos nëse do t'ja dërgojë gjykatës së posaçme. Nëse SPAK ja dërgon gjykatës, kjo e fundit ka 15 ditë kohë për të vendosur. Nëse gjykata vendos konfiskimin, pasuria kalon për llogaritë të shtetit.